Zgjidhi një ushtrim për përcaktimin e formulës empirike dhe më pas kalimin nga formula empirike tek formula molekulare një përbërje. Konkretisht, njërin nga oksidet e fosforit e ka masën molekulare relative 220. Përbërja përmban 56.4% në masë fosfor. Përcaktoni formulën e saj molekulare, duke ditur që masa atomike relative e fosforit është e barabartë me 31, ndërsa masa atomike relative e oksigjenit është e barabartë me 16. Atëherë, nisur nga përqindja e fosforit, që në mostër e kemi pra të dhënë 56.4%, duke qenë se kemi të bëjmë me oksid fosfori, i bie që pjesa tjetër e 100%-shit të jetë oksigjeni. Atëherë, gjejmë sasinë e oksigjenit pra në mostër. Gjejmë sasinë në përqindje të oksigjenit në mostër. Atëherë 100 minus 56.4 e barabartë me 43.6. Që do të thotë, kemi 43.6% oksigjen. Atëherë, mund të themi, pra nisur nga sasit që kemi në përqindje, pra në 100% kemi 56.4% fosfor dhe 43.6% oksigjen. Atëherë, nisur nga kjo, mund të themi se në 100 gram të kësaj mostre, oksid fosfori, 56.4 gram janë fosfor dhe 43.6 gram janë oksigjen. Pra, në 100 gram të mostrës kemi 56.4 gram fosfor dhe 43.6 gram oksigjen. Atëherë, pra, kemi 56.4 gram fosfor të lidhura me 23.6 gram oksigjen. Të lidhura me 23.6 gram oksigjen. Atëherë, tani do të njësojmë numrin e moleve për secilin element. Pra, hapi rrallës do të jetë njësimi i numrit të moleve për secilin element. Dhe kemi numri i moleve të fosforit është i barabartë me
sasinë e fosforit, pra 56 presje 4 përmbi masën e fosforit, masën atomike relative të fosforit 31 nga veprimet përkatëse matematikore, pra nga pjesëtimi 56 presje 4 me 31 na del 1 presje 8 afërsisht. Dhe njësojmë edhe numrin e moleve të oksigjinit, që është I barabart me 43 presje 6, pra sasin e oksigjinit, përmbi masën relative atomike të oksigjinit, që është e barabart me 16, dhe I bie e barabart me përsisht 2 presje 7. Atëherë, shohim se një presje 8 mol atome karbon, lidhen me 2 presje 7 mol atome oksigjen. Pra, 1 presje 8 mol atome karbon lidhen me 2 presje 7 mol atome oksigjen. Tani hapi tjetër është, do të pjestojmë me 1 presje 8 të dy numrat, pra me numrin më të vogël të moleve. Pra 1 presje 8, numri moleve të fosforit, 2 presje 7, numri moleve të oksigjenit, do të pjestojmë të dy këto numra me numrin më të vogël që është 1 presje 8. Pjestojmë dy numrat me 1 presje 8. Atëherë kemi 1 presje 8 përmbi 1 presje 8 e barabart me 1 mol atom fosfor, I cili lidhet me 2 presje 7 përmbi 1 presje 8, që nga pjestimi dhe dali barabart me afërsisht 1 presje 5 mol atome oksigjen. Pra, si që shohim, atomet kombinohen në raportin 1 me 1 presje 5. A? Me 1 presje 5 ose 2 me 3. Pse 2 me 3? Pra, pse themi ose 2 me 3? Sepse raporti, si që shohim, I kombinimit të atomeve të fosforit me oksigjenin, na doli 1 me 1 presje 5. Por, duhet të mbajmë parasysh se raportet duhet të jenë me numër të plot, sepse atomet nuk ndahen. Atëherë, në mënyrë që t'i bëjmë me numër të plot, I shumëzojmë me 2. Edhe numrin e moleve të atomeve të fosforit, edhe numrin e moleve të atomeve të oksigjenit. Dhe ky raport me numrat të plot do na dali 2 me 3. Pra, theksojmë edhe një herë, raportet duhet të jenë me numër të plot, sepse atomet nuk ndahen. Pra, ky raport është 2 me 3 dhe formula empirike është 2O3
Pra, formula empirike është P2, duke qenë pra se raporti është 2B3, 2 atome fosfor dhe 3 atome oksigen. Atëherë, deri këtu, pra, kemi përcaktuar formulen empirike nisur nga përqindjet e fosforit dhe oksigenit në mostër. Na kërkohet të përcaktojmë formulen molekulare të kësaj përbërje pra të oksidit të fosforit. Atëherë, do të vijojmë me hapat e tjerë që na çojnë në përcaktimin e formulës molekulare. Dhe hapi tjetër është të njësojmë masën për P2O3-in, pra masën e formulës empirike. Njësojmë masën e formulës empirike, pra nisur nga formula empirike, dhe kemi R e fosforit që shumëzon 2 plus R e oksigenit që shumëzon 3 e barabart me R e fosforit është 31 që shumëzon 2 plus R në oksigenit që kemi 16, kemi të këtë dhënat pra, që shumëzon 3, që është numri atomeve të oksigenit, e barabart me 31 herë 2, 62, plus 16 herë 3, 28, e barabart me 110. Pra, masa e P2O3-it është e barabart me 110. Atëherë, nga të dhënat, kemi që masa molekulare relative e përbërjes është 220. Pra, nga formula pastaj, N-ja, apo numri moleve, që është e barabart me masën relative të molekules përmbi masën e formulës empirike, pra zbatojmë formulën në barabart me masën molekulare relative përmbi masën e formulës empirike. E barabart, pra masën molekulare relative e kemi 220, ndërsa masa e formulës empirike na doli 110, zëvendësojmë, pra 220 përmbi 110 e barabart, pra nga veprimet përkatëse të pjestimit do na dali e barabart me 2. Atëherë, formula molekulare do tjetë 2 që shumëzon P2O3, pra që shumëzon formulën empirike, numrin e atomeve të formulës empirike. Pra, formula molekulare është 2 që shumëzon P2O3.
dhe formula ose pra do t'jetë P4O6. Duke qenë se 2 atome fosfor I shumëzojnë me 2 P4. 3 atome oksigen I shumëzojnë me 2 O6. Pra, formula molekulare e përbërjes apo oksidit të azotit që përmban 56.4% fosfor dhe 43.6% oksigen është P4O6.